Horoskopi ditor, data 20 shkurt të 2024, parashikimi astrologjik i vjeve, shenja e parë zodiakale, dashi. Sot do t'ju këshillohet të tregojnë të, të vëmëndshëm e çka është më rëndësishme për ju të mos në tjeni dhe a ishkoj fidenciale më të parin që t'akoni në rrugë. E rëndësishme është tjeni i qetë me vetën tuaj dhe me trajektoren profesionale që ndishtje. Demi Në përgjësi, shenja juaj dominohet nga yje që stimulojnë së te përmi anën sentimentale, pra ne ka shumë të njërë që sot, të mos jeni shumë të impenjuar në raportet në dërë personale. Binyakët, mi afton që afërdita të nëzirë pak kohën dhe ju do mund që të bëni të pak të në fushën sentimentale të mos keni as një problemë. Një lajm i papritur që ju vjen mund t'ju bëjë që të ndryshoni taktikën. Gafordia, do të keni një mori problemesh për para, po për fatin tuaj të mirë, është marsin në një pozicion të përshtachem që usiel energjit e nevojshme për të përbaluar situatat të vështira. Luane, situata ujore për ju nuk është mërë maj më më mira, por dhe krau tjetër, do ju kërkohet përqendrimi maksimal në punë dhe në fushat e tjera të jetës. Afër dita pozitive është një garanci shumë e mirë e sektorit të erosit. Virgjëresha, pozicioni aktual i Merkurit në shenjë duket se është mjaft i përshtatshëm për të gjithë ju që i përkisni kësaj shenje, barvajtja në punë, vlen dhe ekonomikisht. Peshoria Afërdita shpikër i shpra njush edhe më në fund do të keni një ditë shumë të ngarkuar me punë, por gjithashtu do tjetë dhe dita kur të merë një vendime shumë të rëndësishma. Akrepi, me djelin dhe mërkurin në shenjë, energjit fizike dhe përqendrimi, do tjetë në maksimum në tuaj duke dhe në mundësit që të përparoni nga ana profesionale duke sygjeruar ide dhe projekta. Shigjetari, Duke i gjykuar pozicionin e ujeve, periuda i që po kaloni nuk është e lekt, por pikërisht, disa përgënajsi në botën të uaj profesionale, do të bëjnë jetën privat i gjithashtu pak nervoze. Britë mërkuri bëhet më harmonik duke u bërë mjaftë pozitiv në ditën të uaj. Në punë mund të keni promovime dhe shpërblime për shkak të ideve dhe krim të rrisë. Ujori, dhe pse afër dita përkon me kontributin të uaj dhe për të ruajtur optimizmin, Urani dhe Neptuni u kryon tensione në pun dhe njëtën private, vetë kontroli duhet jetë në maksimum. Peshqit, atmosfera është plot më mundësi konstruktive, sidomos në pun dhe në anën financiare, jeta sociali ndër të tjera do të intensifikohet shumë dhe do të ofroj shumë ide.